Një aksident i rënd ndodhi mbrëmjen e Sejntes në aksin rrugor Beradimal, në vendin e njohur si Stan në Morav. Një kalimtar po kalonte rrugën. Ai nuk arriti dot në krahun tjetër, pasi u përplas nga një automjet tip ML. 75 vjeçaria Seria Galliu mori plagë të shumta në trup. Autoambulanca shkoi në vend ngjarje, teksa po e shoqëronte për në spital, ai ndroi jetë gjatë rrugës. Drejtuesi i mjetit u shoqërua për në komisariat. Policia po punon për të zbardhur rrethanat dhe shkakun e këtij aksidenti tragjik.